Lajmi hidhur për kinematografin dahet papritur nga jeta në Sheshgjirim, aktori njohur i shumë serialeve. Një lajmi hidhur për kinematografin turke ka ndruar jetë papritur aktori Aldun Bojsan, i njohur për tituj të shumë serialesh. Aktorin e kemi parë në serialin Herkaj, në rolin e Hashmetit. Ishte atëherë kur Rejan vendosi të takonte për të ndihmuar se si mund të jepte fund gjithë situatës, dhe ai tha se e gjitha mund të përfundojë vetëm nëse ajo martohet me Miranin. Aktori ishte duke xhiruar në serialin e ri të ATV Maria dhe Mustafaj, kur ka pësuar një atak kardiak. Ai ka humbur jetën në moshën 62 vjeçare. Serialet ku ka luajtur, të cilat janë transmetuar në Shqipëri, janë Xhanan dhe Lugina e Ujqërve.